Po, definitivisht Kosova politike, edhe shtetnore është e pranishme në veri të Kosovës, po Kosova politike nuk ka politikë në veri të Kosovës. Ajo që tentohet mu shmang mbrenda shoqnisë shqiptare të Kosovës në këtë rast është mos me fol ma fare për serbë, mos me fol ma fare për veriun si problem, mos me fol ma kurgjo, sepse menjëherë ti del si argat i Vučićit, po jo si argat i shtetit tonë, i cili duhet me qenë unik, i integrum, demokratik, i zhvillum, dhe i cili duhet me dhonë shansat barabarta që të gjithë qytetarëve të vetë. Këtu po i ndëgjoj kolegët e mi të thonë qytetarët tanë, po qytetarët tanë duhet për qytetarët tanë duhet me pas politika qendrore, nacionale. E Albin Kurti dhe pushteti i tij nuk ka politika kombëtare, Kosova nuk ka ndërtu politikë kombëtare për veriun përpos operacioneve policore. Thum na një, nëse ekziston.